përshëndetje të dashur në zënas. Mirë se po takohemi akohëmi për sëri me mua mësuesen se bëhate së pjani. Dhe bashkë me mua sot dhe të mësojmë në lëndën gjuhë amtare, një si në mësimore se si njerëzit kanë jetuar dhe si kanë udhëtuar më herët. Mënyrën e në uftimit të tyre dhe mjetet të tyre që kanë përdorur Atëherë mësuesës, këtë njësi si mësimore shumë interesante Do e gjeni në faqet 64-65. Dhe, do të mësojmë së bashku. Atëherimi i gati. Më thuani në zamë të dashur. Se, me qëfar u dhëtoni njerëzjet më herët? Qëfar kishim përdorën më herët? Se, e dinim ne se njëtët tash që ne i përdornim nuk i kishen. Apo? Popra. Po, pro. Po, keni dëgjuar apo kë, ju kanë të reguar gjyshërit e juaj, apo keni parë ndo një herë, ndo film, dokumentar, se si kanë udhëtuar njerëzit më herët, mënyrën e udhëtimit. Hmm? A keni dëgjuar ndo një se, apo keni parë se njerëzit më herët kanë përdorur devet për udhëtim, por edhe për bartje në gjërave të tyre kur shkonin më larg. Ha, interesant. Po, do një kafsh tjetër, a me ndoni se kanë përdorur? Pra njerëzit përdor një kafshët? Qfar po me ndoni? Gomarin, pas sa i dhe të pra. Njerëzit më herët përdor një gomarin, këni parë gomarë, ofërë, Po, dikosh, shumë bukur. Atëherë njerëzit përdonin gomarin edhe për u dhe tem, por edhe për bartjen e gjërave të tyre. Po, për pos gomarit, qëfar mund të kenë përdorur cilën kafsh? Po më kalin, kalim pra, shumë bukur, por edhe të tjera kafsh kanë përdorur shumë bukur. Po, më thua një mu se, pasi i, i përdoren këto kafsh për nevojat e tyre njerëzit, dhe po njerëzit se kishë nevoj të ndryshonin, të bënë një ha për para jetës. A të herë, më suësës, njerëzit shpikën pra rotën. Shumë bukur shpikën rotën dhe qëfar kryuan më pastaj. Shikone se më pastaj kryuan qere, që këto qere shpesh i bardnin edhe vet një riu, por nëse kishin kofsh, atëher i lidhnin për kofsh dhe ndosë një njërat e tyre që kishin në, në qere dhe vazhdonin rrugën. Qoft nga fshati në fshat, që nga fshati në qytet e kështu me tutje. Pra, kryuan disa modelet të qereve për nevojat e tyre të jetës. Pastaj, duke par njerëzit që ka nevojtën të ndryshojnë mjetet e tyre, të ullëtimit shpekem pra rotën dhe pas rotës dhe të shohim se qëfar bënën dhe qëfar kryuan njerëzit. Pra shumë i një qerë, sepse rotavetën është shpikur nga një riu dhe kemi një qerë tjetër që në qerën e parë ishte kush, pra kali në qerën e dytë kemi lopën. E shifni dhe më thënë, po të kofsh që kanë pasur njerëzit, ato i kanë shfrytëzuar pra. Pra kemi duke i modernizuar pastaj qerët, duke i bërë të mbuluara dhe jo të mbuluara. Pra, këtyre ju thuhen qere me rota. Por mund të hasni ndonjëherë ju edhe karoca. Mirë po, mund të themi edhe qere. Ju vje interesant, apo? Shëmë bukur. Interesant, pra se si ka njëtuar gjëshurit në kohën tonë dhe si ka mbarë tur gjëra dhe udhëtuar ata. Pastaj, e dini ju se qëva shpiku një riju me vonë? Qëva shpiku pra një riju me vonë? Pra një riju shpiku lokomotivën me avull, makinën me avull, pastaj motorin me lëndë djekëse. Shikane pra, lokomotiva është që pas lokomotives pra është i edhe treni kemi këtu një vetur, po këtu mësuesës, pra kemi një fluturake, dhe pastaj kemi aeroplanin, e mitet e tjera të dhëtimi që janë tash më të mira që ne tash i përdorim, pra anijat, trenin, trenit, trenin e shpejt, makinat, aeroplanin, e shumë, e shumë mitet e tjera. Shumë bukur, atëherë mësusës juj hapni librat, faqe 64 dhe të lezojmë së bashku. Mëse u dhe tonin njerëzit. Atëherë, a jemi gati, të do lezojmë së bashku. Mëse u dhe tonin njerëzit. Shumë, shumë kohë më parë, njerë ju kishte vetëm një mënyrë u dhe timi, me këmbë. Më vonë, një riu zbuloj se mund të udhëton të më mirë me kafsh mbi shpinën e tyre. Kështu, a i të bëj udhëtimet të gjata me kallë, me gomar, me deve, mbi shpinën e elefantit e të tjirë. Mbi shpinën e tyre mund të ngarkon edhe plaqka. Një dit, u zbulua rota. Si ndodhi kjo? as kush nuk e di me siguri. Por, dje se sa po filloj të përdorej ajo, gjithë u bë me e letë. Me anë të rotave, njëri ju filloj të ndërton të karroca për transportimin e plachkave. Në fillim, karrocat i tërheqnin vet njarëzit. Më vonë, ata i zëmëndësuan kafshët, kuajt, qetë, drerët e të tjerë. Me karroca u dhe tonin e bartnin edhe plaqka. Vashdojmë mësuesës tash në faqen e radhës 65. Kur u shpik lokomotiva me avull, u ndërtuar treni. Me tren, mund të odhe shumë shpejt. Me vonë, U shpik makina me avull, pastaj edhe motori me benzen. Kështu kryua makina. Në fillim, makina nuk pëlqehej, sepse i frikëson të kuajtë, të cilët largohëshin me vrap. Por sa i shihnin ato, atëherë kishtë shumë kuaj e pak makina, por punët ndryshuan dhe ndryshoin vazhdimeshët sot ka trena me shpetësi të madhe dhe që zën shumë u Njerëzit përdonin edhe mjitët të tjera udhëtimi, dhe si që janë aeroplanët, helikopterët, anijet e të tjera mjitët, që janë po ashtu shumë të rehatshme e të shpejta. A ju pëlqej? Shumë bukur, interesant, pra shikoni se si ka ndryshuar kohrat, se si është bërë në herët u dhe dhe si bëhet tash. Po mirë mësuesës, më thua një ju mu se keni hipër në herë në anje? Asa bukur, në aeroplan? Shumë bukur. Po, keni pas rast të hipni në tren? Asa interesant është u dhe timje me trenë. Bukur shumë, por ne në vendin ton kemi, kemi tren të shpejt? Po, jo, dikush më thëtë. Ashtu të pra, sepse trenet të shpejt janë në shumë vendet e tjera, por në vendin ton, jo. Kemi vetëm trena që janë me lokomotiva, pra, o dhe trena të ndrëshëm. Pra mësuesës, nga kjo që mësuam suam tash, shikoni se cilat janë ato fjalet për ju që janë të panjohëra. Besoj se librat e keni para vetës dhe gjeni ndonjë një, ndo një fjallë që ju nuk e e kuptoni. Për shambun, kemi këto. A e kuptuat ploqkat? Pra, ploqkat ishin gjërat të ndryshme që kishin njarëzit. Kur ingarkonin pra mbi kafsh, transportimin, a e kuptuat pra është bartje në gjërave që kanë pasur, apo malrave nëse kanë pasur. Lokomotiv, kur është përmendur, këtë mbrenda në tekst, pra kemi makin që tërheq vagonet e trenit. Shumë bukur. Atëherë më suësës, do kuptojmë tekstin. Jo do më përgjigjëni Se. Me qëfar u dhëtoni njerëzit? Ne lenzuam dhe të shofë se qëfar keni mundur të mbani në mandë. Me qëfar u dhëtoni njerëzit? Më thuani? Ju lund, pra, me kal. Po, cilat ka i për dornin ata? Pra, deve, po tjetër, gomar, ju lund, po tjetër, elefantin, pra, shumë bukur, po mësusës, pas zbulimit të rotës dhe të lokomotives, atëherë që fa përdoni njerëzit, trenin, pra, ju lund, po tjetër, që i shumë bukur, shumë bukur, po shpresoj se të gjithë, edhe ju keni mundur që ta punani këtë, por edhe t'ju përgjish një të mija. Atëherë, do e keni një aktivitet njaftë interesant. Atëherë, në zënës të dashur, kemi një aktivitet fare në fond që ju do t'a kryeni në shtëpe. Bashbisedo me gjëshurit, prendrit dhe shikata se si dhe me qëfar kanë udhëtuar dhëtuar herët. Dhe ju do t'a kryoni kështu një tabel. Gjëshërit, prëndrit dhe ne. Do t'i mërni të dhenat e gjëshërve. Pastaj të dhenat e prindit. Dhe në fund do t'a plëtësoni se ne si u dhëtojmë tash. Pra, ju do t'a bëni një aktivitet krahasues të kohës e gjyshit, të babit dhe të sotme ne që jetojmë. Dhe, Deri në orën tjetër mësuesës, ju uron mësuesja shumë suksese dhe shumë shëndet. Miru pafshim!